Kam vazhduar edhe sot ankesat nga Fronti Europian për vendimin e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, të cilët vendosën se do të ketë në disa prej vendvotimeve përsëritje të votimit, përfshirë vendvotimin në Llërs të Tetovës. Bujar Osmani nga ky front ka mbajtur sot konferencë për media, nga ku tha se kanë ankimuar vendimet e fundit të KSZ-s deri tek gjykata administrative dhe do të dorëzojnë padit deri tek anëtarët e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, pasi sipas tyre vendimi i KSZ-s është jo ligjor. Atë që qytetarët e pon drejt për drejt në Komisionin Shtetëror Zgjedhor me mbi votimet edhe etnike, u përkujtuan kohrat e majorizimit të viteve 90. Motivet sipas nesh janë tre. Në një është qëllimi për mos lejuar që për herë të parë pas pavarësisë vendit një koalicion i udhëhequr nga parti politike shqiptare të jetë subjekti i dytë në vend. Në dy, të zbutet thellësia e humbjes së tyre te komuniteti shqiptar dhe në tre, të njolloset komuniteti shqiptar në kushte kur qeveria që organizon zgjedhjet është i udhëhequr nga një shqiptar, por edhe vend banimet me shumicë shqiptare të njollosen se ata vjedhin procesin zgjedhor. Nga Fronti Europian bëjnë thirrje institucioneve që të respektojnë ligjet, si tha Osmani, mos të lejojnë kapjen e shtetit dhe mos të bien në ndikime dhe presionet e partive politike. Nën kryetari bëdista se edhe monitoruesit e vendor edhe ata ndërkombëtar kanë konstatuar se zgjedhjet kanë qenë në standardet më të mira demokratike.